Ju ndal një ditë më herët dhe ju ka thonë popullit tyre, popullit i kam gjedhë, shiqoni, sonte do t'ju të regojë diçka. Që nëse nesër bëhet dita natë, atëherë Zoti do të na dëgjojë. Dhe do të na sjellë të korra, do të na sjellë breshër, shi, ujra, do të kemi më hongër shumë, me ngrënë, do më thonë, për këtë vit. Dhe ju duheni me pru sa ma shumë misër, apo diçka tjetër, që të na plëson Zoti këtë dëshirë. Pra, mu ka ma plëcu Zoti këtë dëshirë, do më thonë, e ka ditë kër është eklipsi. Pastaj të nesërmen, ka ndodhe eklipsi, dhe ataja janë befasu, se si është e mundur që eklipsi, si është e mundur që dita me u bua natë. Do më thonë, Zoti jo ka dhe gjuhë dëshirat, okay, dhe lutjet. Kjo është tani, pjesë. Ilir, në pjesën e parë, përdu me i përfundu qëto iluzionet. Pastaj do të lasim me të dy, kemi do video. Do t'i performim të trijat. Të trijat? Cila ishte ajo e dy tani me atë... Po, nuk e di, tash me duhet të më të shiqej. A kin gjep? Nëse zgabaj. Gjitha bidon, a? Nëse zgabaj. Kjo. A ta bëj unë edhe tani, fort po kam qef, okay, bakali, me provu. Provoti, që unë po e provoj pari. Një zarë. Cili... Që është kjo zara, po si i themi? A mundet kamera tash, unë e përzi? Po, okej, okay, unë nuk do të shiqaj. Okay. Kjo nuk e shikon, unë e vendosi kështu. A vendose? E vendosa. Shieni tani. Dyshi? Je sigur që është sigurt, dyshi? Sigurt, sigurt. A është kamera? Po. Hajtë përsëri. A djenë bakal? A djenë përsëri të lutë, në dhe njerë. A djenë bakali. Mirë, përsëri dhe. Këta provoja i, jo unë. A bënë? Në është ta po të dështonë. Aj. Më se merë këjtë. Mere, përzije dhe veç vendose kështu. Ta shojma po ja që lanë. Përzije. Do shta nuk mundem, po. E, po ta shë gjithka është e pa mundshme. Pes që ka pas fizikulturë. Heke? Zonë, atë të përvo dhe ti, lutëm. Jo, atë se, atë që kjo. Hajde. Atë mba të, lutë na. Veç përzije. Përzije, ose që të qëllin dush numër, s'ka lidhë, unë nuk shëqaj. Përzije, edhe veç e vendosë e mbyllë. Okej. Okej. Treshën matematikë. Pandeshën. Shumë pandeshën. Mundet me kontrolu, pandeshën. A mojë me marë? Kush nuk përbeson, prita dhe njata shumë. Kush nuk përbeson? Ja, gjithë përbeson. Tis përbeson. Hajde. Hecë provoje. Tash është një gjumë. Që të cilin dush numër? Do më jabot do se hire. Veç vendose, mbaje që ashtu. E vendose. Veç më zbëhile. Pesë matematikë. A po beson tash? Kjo që telepati, mind reading. Mind reading. Telepati? Mind reading, po. A ka diku që s'po beson? Oke, falim derit. Shumë fandet. Edhe përse ishte pikë shumë e vështirë, është gërë fandetit. Po të kjo është e vështirë? Shumë është e vështirë. Edhe të fundit. Prap të fundit. Po tash përfundojmo. Pjedoj, relaxohu, qetsohu. Edhe e përfundojmë me të fundit. E fundit është me letra, apo? është me letra. Edhe mundet me zojnë, me performu cilin të zojnë, se në ty, s'ka lidhja. Kujnë kamera? Kamera. Falj. Gjitha e letra që e normalje. Okej? A të dënë? A të dënë? A të bëjmë më dënë? Zonja Sania, dënë me provuti. Sania jumë. Hajde e provojmë. Hajde. Thuj ku dush stop, ose që unë do t'i ndoj kështu, do t'i ndoj në qësi forme, edhe ku dush ti në cilin do t'u. Sa t'u bëja? Cilin do t'u preke, ku dush letrën? Preke, qati, mirë. Këtu i morim, këtu i morim, edhe këtë letër, këtë letër. Unë nuk duhet me po. Po. Dija, ju duheni me po, okej? Unë nuk duhet me po. Kamera. Falë dhe kamera, po shpresohem që mujë me gjeta, zdi sa po kuptan. E qesim mes,
E mbajtët mend se unë si jem ka maj mend. E mbajtën mend, po, okej. Pra, këtu me veti, këtu me veti, e kam, ta quim, një farë qante, cilja është e zbrast, dhe të tregoj, edhe do t'i gjuj letrat këtu. Edhe do t'i përzi, okej? Do t'i përzi kësi formë, sa që do të mundona me ta gjithë letrën. Ashtë me ngjyrë kuqe? Po. 52 letra, ju në 52 javë, nuk e di a dini. Mm-hmm. 5 që do të thot, nuk jo më vetë rrasësi që do të thot 365 dit. Okay. Pro, 52 letra, ju në 52 javë, po janë edhe 50...